Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përgatisni akullore të freskët me qumësht, jarë e ceta. Krejtë e letë e shëndechme dhe me shije të freskët. Akulloria e shtëpis është pa dyshim një delikates fantastike, e cila të shion pa masë, sidomos tani që temperaturat janë rritur. Këtu do të gjeni receta të ndryshme, të mrekullueshme të përgatitjes së akullores, jo vetëm me qumësht, por edhe me shije të ndryshme. Kërkon pak mundim dhe pak përbërës, por ju do të mrekulloheni me shijen e saj freskuese. Mund ta kombinoni me fruta të ndryshme, sipas dëshirës, dhe ta konsumoni në çdo kohë të ditës. Ajo do t'ju freskoj dhe ëmbëlsoj, me njëherë mendjen dhe shpirtin, jo vetëm ju, por edhe të dashurve tuaj. Përgatitja e akullores së shtëpis me qumësht. Përbërësit janë për 4 deri në 5 persona. 4 filxhan çaj me qumësht. 30 gram kajmak ose ajk qumshti. 4 kokra vezë. 1 filxhan çaj sheqer, 1 luk çaj vanilje, 1 luk gjelle nisështe. Si fillim, zdjeni qumshtin dhe talini të ftohet pak. Më pas, rrihni vezët bashk me sheqerin dhe kajmakun dhe hidhini në tenxheren ku keni qumshtin. Merni pak nga masa e qumshtit dhe shkrini nisështen dhe hidhini masën në tenxheren e qumshtit. Përzini mirë dhe vendosini në zjarë shumë të ngadalt, duke i përzirë vazhdimisht në mënyrë që masa të mos nisë të zjej, pasi priten vezët. Kur masa të trashet, largoheni nga zjarri. Hidhni vaniljen ose nëse preferoni, lëkur limoni të grirë, vendoset në kupa ose në një tasë të madhë dhe pasi ftohet në temperaturë ambienti, futet në zonën e ngrirjes së frigoriferit. Sa po të ftohet dhe të ngrihet sa duhet, është gati për t'u servirur. Shoqërohet në mënyrë fantastike me reçel qershie ose lule shtrydhe, fruta të thata si dhe arra dhe bajame gjithashtu. Për një shije dhe më fantastike, këtë akullore mund ta përdorni edhe në shoqërimin e kekëve të ndryshëm apo krepave të ëmbël. Nëse preferoni akulloren, mund ta shoqëroni edhe me copëza çokolate apo biskota të ndryshme. Këtë recetë mund ta përgatisni edhe pa kajmak, vetëm duke përdorur përbërësit e tjerë hap pas hapi. Si të përgatisni akullore shtëpie me arra të pikura? Përbërësit janë për 4 deri në 5 persona. Ju duhen 4 filxhan çaj me qumësht, 4 kokra vezë, 1 filxhan çaj sheqer, 1 luk çaj vanilje, 1 luk gjelle nisështe dhe 1 filxhan me arra të pjekura. Si fillim, zdjeni qumshtin dhe e lini të ftohet pak, ndërkohë vendosni arrat të piqen në furrë të parangrohur për 10 minuta. Më pas rrihni vezët bashkë me sheqerin dhe hidhini në tenxheren ku keni qumshtin. Merë një pak nga masa e qumshtit, shkrini një seshten dhe hidheni masën e tenxheren e qumshtit. Përzini mirë dhe vendoseni në zjarë shumë të nga dalt, duke i përzirë vazhdimisht në mënyrë që masa të mos nisë të zjej, pasi priten vezët. Kur masa të trashet, largoni nga zjarri, hidhni arrat e pikura dhe vaniljen. Vendoseni në kupa ose në një tasë të madhë, dhe pasi të ftohet në temperaturë ambienti, futet në zonën e ngrirjes së frigoriferit. Sa po të ftohet dhe të ngrihet sa duhet, është gati për t'u servirur, shoqërohet në mënyrë edhe më fantastike dhe mund ta përdorni për shoqërimin e kekëve të ndryshëm. Kjo është ora e duhur, sipas ekspertëve, për të konsumuar akulloren. Akulloria është shija më tenduese e verës, dhe si që dihet, ka një përmbajtje të lartë vitaminash dhe mineralesh. Nëse të gjithë deri më sot kishit menduar
se akulloret duhen konsumuar gjatë pjesës së parë të ditës. Në fakt, sipas ekspertëve, ato duhet të konsumohen vetëm në orët e darkës, duke theksuar përmbajtjen e lartë të vitaminave A, B, C, D dhe E, por edhe të mineraleve si kalium, fosfor, magnez, natrium, hekur, zinc dhe kalcium, të cilat janë shumë të rëndësishme për trupin e njeriu. Dr. Fevzi thosë se mënyra më e mirë për t'i marrë këto vlera ushqimore është pikërisht nga konsumi akulloreve. Duke këshilluar që të mos konsumohet akullore gjatë ditës, Dr. Ozgunul ndalet tek arsyeja. Për të shmangur efektin e dëmshëm të sheqerit që përmban një akullore, ajo duhet të konsumohet pas orës 10 të mbrëmjes. Në mënyrë që trupi të absorbojë të gjithë sasinë e sheqerit, e rëndësishme është që të ketë marrë ushqim gjatë ditës, në mëngjes dhe në drekë, por natyrisht duhet të qëndroni larg nga ëmbëlsirat dhe pastat e tjera për të pasur një tretje sa më të shëndetshme. Akulloria e parë është prodhuar 3000 vjet më parë në Kinë. Pastaj në vitin 1777 filloi të përdoret edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fillim ishte thjesht një produkt i bërë në shtëpi deri në mesin e shekullit të 19 dhe më vonë në gjysmën e dytë të mijëvjeçarit të dytë, akulloria filloi të bëhej një produkt i industrializuar. Si të përgatisni një akullore shtëpie me qumësht dhe kafe. Përbërësit janë për 4 dhe në 5 persona. Ju duhen 4 filxhan çaj me qumësht, 4 kokra vezë, 1 filxhan çaj sheqer, 1 luk çaj vanilje, 1 luk gjelle nistështe dhe 3 dhe në 4 luk gjelle me kafe të bluar. Si fillim, zjeni qumështin dhe e lini të ftohet pak. Më pas rrihni vezët bashkë me sheqerin dhe hidhini në tenxherën ku keni shtuar qumshtin. Në një tas të vogël, përzieni nisë shten me kafen, derisa të jetë formuar një masë homogjene. Merrni pak nga masa e qumshtit, shkrini nisë shten me kafen dhe hidhini masën në tenxherën e qumshtit. Përzieni mirë dhe vendoseni në zjarr shumë të ngadalt, duke i përzier vazhdimisht në mënyrë që masat të mos nisë të zjej, pasi priten vezët. Kur masat të trashet, largojni nga zjarri. Mund t'i shtoni arra apo bajame të pjekura, si pas dëshirës dhe vaniljes. Vendoset në kupa ose në një tas të madh, dhe pasi ftohet në temperaturë ambienti, futet në zonën e ngrirjes së frigoriferit. Sa po të ftohet dhe të ngri, është gati për t'u servirur. Si të përgatis një akullore shtëpie me pjepër. Përgatitja akullores së shtëpis me pjepër. 500 gram tul pjepri, 3 të verdha veze, 100 gram sheqer, 220 gram krem pana, 1 luk çaj vanilje. Fillimisht, kaloni tulin e pjeprit në mikser, derisa të bëhet masa si pure e lëngshme dhe e butë. Më pas në një tas me vete, bashkoni sheqerin me të verdhat e vezës dhe rrini fort dhe isa masa të bëhet kremoze dhe sheqeri të tretet. Në një end tjetër, rrihni kremin e qumshtit apo kremin pana. Shtoni më pas kremin në të verdhat e vezëve. Përzieni të gjitha bashk dhe më pas shtoni pure në pjeprit me vanilje. Vijoni të përzieni mirë dhe isa masa të bëhet homogjene. Hidheni në një tas të madhe dhe vendosini në zonën e ngrirjes për 4 orë. Kur ta nxirni në frigorifer, lërni akullore rreth 8 apo 10 minuta në temperaturë ambienti dhe më pas shërbeni. Akulloren mund ta kombinoni edhe me arra dhe bajame dhe reçelëra të ndryshëm. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.